E ndërsa kulmi i sezonit turistik veror për sa i përket plazhit po arrin pikun e tij, plazhi në sektorin IA po kthehet në një destinacion kryesor. Gjatë dielës, pamjet e siguruara nga Adrianet Televizion tregojnë se ky plazh është mbi populluar me pushues. Të ardhur nga Tirana, por jo vetëm, pushuesit i zgjedhin këtë plazh për shkak të cilësisë së ujit dhe pushimeve ditore. Buzdetit i Adriatik, pa kilometra larg qytetit të Durrësit, plazhi sektorin IA është një destinacion që lakmohet shumë nga pushues vendas dhe turistë të huaj, për bukuritë natyrore, peisazhin e mrekullueshëm që ofron. Zona ofron një larmi ekosistemesh që tërheq aktivitete të shumta turistike. Plazhi në sektorin IA është mjaft i preferuar për shkak të pozicionit shumë të mirë, duke nisur nga ai gjeografik, ujë i pastër, rëra dhe kurora e gjelbër e pyllit me pisha. Vitin që kaloi numri i pushuesve këtu u shtua. Ky plazh shtrihet vetëm 11 kilometra në veri të qytetit të Durrësit dhe përgjithsisht njihet si plazh me emrin Sektorin IA. Rëra, teti, kurora e gjelbër në hyrje të plazhit, lokalet e ndërtuara në pusë të rrugës të gjitha me dru, po bëhen gjithmonë e më të lakmueshme për pushuesit.